Ideuam dhe projektuam që të jemi të veçantë. Krijuam tendencë në mënyrën e organizimit dhe sigurisë. Pak katëshe, me hapësira të gjelbërta e ambiente rekreative. Për jetë funksionale dhe intimitet familjar. Që të ndjeheni të veçantë. Dizajnuam modernën për të ruajtur traditën. Në këtë pjesë të Prishtinës, nata dhe dita gërshetohen qetësisht. Bëron odë, stiliri, zakoni vjetër.